Benita e Toni do martohen. Diskutime se cilin këngëtar do t'ju këndoj në dasëm. Romanca mes Benitës dhe Tonit në Big Brother VIP Kosova po bëhet gjithnjë më e dukshme. Dy banorët po kalojnë gjithnjë më shumë kohë pra njëri tjetrit, shpesh të përqafuar dhe të pandar gjatë ditës. Sot, dyshja kanë shkuar edhe më larg, duke hapur biseda për planet e së ardhmes. Në një moment të ngrohtë, Tonit e ka pyetur Benitën me humor se kur mendon të martohen. Benita, duke qeshur, I është përgjigjur me një batutë që ka bërë të qeshin edhe banorët tjerë. Në dasmën ton do të këndoj Labi. Ky moment ka shtuar edhe më shumë aludimet për afrimin e tyre brenda shtëpisë, ndërsa publiku po e ndjek me shumë interes zhvillimin e këtij raporti që dita ditës po bëhet më I afërt dhe më I ëmbël. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.